Dy persona kanë mbetur të vrarë sot në fshatin Kurjan të Fierit, bëhet fjalë për Lavdimir Kurtaj dhe Gramoz Kurtaj, të cilët janë vrarë nga autori, i cili raportohet se është vetë dorëzuar në polici, identifikuar si Altin Kuka. Ngjarja sapo ka ndodhur, informacionet janë të pakta, ato që kemi arritur të sigurojmë deri në këtë moment, e i përcjell në një lidhje të drejtë për drejtë gazetari Armand Xhelili. Përshëndetje Armandje. Përshëndetje, në fakt sikur se tha dhe juve, ka ndodhur një ngjarje e rëndë në fakt vetëm 3 minuta më përpara në zonën e fshatin Kurjan të Roskovecit, ku një person i identifikuar tashmë si Altin Kuka ka qëlluar me armë zjarri kundrejt dy vëllezërve, Lavdimir Kurtaj dhe Gramoz Kurtaj. Të dy personat të cilët kanë qenë në banesë janë qëlluar nga Altin Kuka me armë zjarri, i cili në tentativë ose ndoshta më pas është larguar nga vendi i ngjarjes dhe ka shkuar të vetë dorëzohet tek uniforma blu. Menjëherë në vendin e ngjarjes kanë shkuar jo vetëm oficerët e policisë së Fierit, por kanë shkuar dhe forcat e ndërhyrjes së shpejt, në të cilën kanë shkuar për të ngritur posto bloqi në vendin në të cilën autori mund të largohej, megjithatë autori është vetë dorëzuar në ambientet e policisë. Ndërkohë, dy persona të cilët kanë mbetur fillimisht të plagosur kanë ndruar jetën në ambientet e spitalit, të paktën kështu më konfirmojnë informacionin nga spitali rajonal i Fierit, kanë ndruar jetën në momentin në të cilën kanë hyrë në spital. Ende nuk dihen shkaqet. Mendohet se ka qenë një konflikt midis pronave i ndodhur më herët, megjithatë është ende herët për të përcaktuar arsyen e vërtet të kësaj ngjarje të rënd. Policia është normalisht duke marrë në pyetje Altin Kukën, i cili tashmë janë të identifikuar si viktimat e autorit për të zbardhur këtë ngjarje të rënd e cila ka ndodhur vetëm 3 minuta më përpara. Mandi, të lutem, qëndro me mua në këto momente, unë duaj që së bashku edhe për televizionin sigurisht të ndjekim fotot e autorit i cili është vetë dorëzuar, bëhet fjalë për Altin Kukën, është autori që po ndiqni në këto momente në foto. Sakaq ne kemi mundur të sigurojmë edhe fotot e viktimave, ju lutem më konfirmoni nga regjia nëse i kemi dhe nëse do të kemi mundësi që t'i ndjekim, po i ndjekim në këto momente, është Lavdimir Kurtaj dhe Gramoz Kurtaj, si që raportuam kanë mbetur të vrarë ditën e sotme, rreth 30 minuta më parë raportohet paktën se ka ndodhur ngjarje e rëndë në fshatin Kurjan të Roskovecit në Fier. Është dhe viktima tjetër Gramoz Kurtaj, personi që po ndiqni në këto momente, kemi patur mundësinë që të ndjekim kështu foton e autorit, konkretisht Altin Kuka dhe të viktimave Lavdimir Kurtaj dhe Gramoz Kurtaj. Siç po thoshte edhe Mandi në komunikimin e drejtë për drejtë, informacionet janë të pakta duke patur parasysh se ngjarja sapo ka ndodhur, megjithatë Mandi unë duaj që të ndalemi tek dyshimet e para që mund të ketë grupi jetimor lidhur me këtë ngjarje, të paktën nga raportimi dyshohet se të tre, pra dy viktimat dhe autori banojnë në të njëjtin fshat apo jo? Janë banor të së njëjtës të njëjtit fshat, janë afër njëri tjetrit, të paktën kështu bën me dije policia e Fierit. Ajo që cilët ata po jetojnë pikë së pari ose në bazë të informacionit në të cilën morën për këtë ngjarje të rëndë ku një person kështë të qëndruar dy vëllezërve para prakisht dyshohet që ka qenë konflikt pronësie, megjithatë policia ka shkuar në vendin e ngjarjeve, ka vendosur perimetrin e sigurisë, normalisht do të marrin në pyetje edhe persona të tjerë për të zbardhur ngjarjen nëse ka arsye të tjera apo mund të jetë konflikt pronësie, sikurse edhe në ambientet e drejtorisë vendore të policisë së Fierit, në të cilën Altin Kuka u vetëdorëzua, normalisht edhe tashmë po merr në pyetje edhe nga ana e policisë në momentet e para në të cilën është vetëdorëzuar, autori ka qenë i qetë për atë çka ka ndodhur, është ka pasi ka kryer vrasje kundrejt dy personave, ka shkuar i qetë në ambientet e komisariatit për të vetëdorëzuar, gjë që policia pas marrjes në pyetje pritet hedhi dhe drita po për zbardhjen e kësaj ngjarje të rënd. Do të merë në pyetje edhe disa personat të tjerë. Normalisht është edhe herë për të folur, por që policia pritet të shoqërojë disa persona, flitet për personat të cilët janë pjesë të familjes apo edhe personat të cilët mund të kenë qenë dëshmitar okular. Normalisht persona në të cilën mund të kenë dëgjuar ose mund të kenë parë diçka. Sikurse edhe po shikon për të patur kamerat e sigurisë, nëse ka patur kamerat e sigurisë për të zbardhur kronologjinë e ngjarjes, se si ka nisur sherri edhe arsyet e kësaj ngjarje të rëndë. Në qartë, faleminderit Mandi, faleminderit për raportimin dhe detajet që ndave me ne, patjetër për çdo të re do të kemi mundësi që të rilidhemi, të nderuar televizionistë, ne së bashku në këtë moment do të ndjekim edhe një komunikim që ka patur me gazetarët, drejtori i policisë së Fierit. Rreth orës 14:00 në fshatin Kurjan, bashkia Roskovec, ka ndodhur një ngjarje e rëndë kriminale, ku shtetasi Altin Kuka, banues në Fier,
Dyshohet si autori i ngjarjes së ndodhur duke vrarë me armë zjarri automatik dy shtetas, Xhaxha dhe Nip, të cilët kanë ndërruar jetë menjëherë në vendngjarje. Mbas kryerjes së këtij akti kriminal, shtetasi Altin Kurti është vetëdorëzuar në policisë së bashku me armën e krimit. Policia në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit Fier po punon për dokumentimin e plotë të kësaj ngjarje. Për momentin, dyshohet që ka ndodhur për motive të dobta, për shkak të një grinde që kanë pasur midis djalit të tij dhe dy viktimave. Mirë, ne do të ndalemi në këto momente me të tjera zhvillime të ditës.